Besëm që ka bua kina I kanë këthy zonësat shkoki I lëqit mës me I në shkullë më rana. Neve nga bjetë dëmon me 2 porkuca me rovë dhe I asfalti. Me vetur me kalu knej njerës. Qëre qfar të mere. Edhe unë e kom këshyrë motin, mu më ka dalë që prej tajtës përmirësot moti. Prej të honës është 20, 21, 21, 19. Të erdhen një ditë para zgjedhjes erdhen një numja 20 su, pas që të edhe shkuën. Po, më thike qashtë mirë që I keni të bukur dhe edhe mos me pos rrugë nuk ka problem. Kush thike? Këta të komunës. Përshëndetje Borem, poshtë zotin a mund është me artë rruga Ljuma në Prishtinë, jemi në gjendje të mërshme. Lëq deri në fët, ka 2 par këpuca dohet me I majt me veti për me dalë deri poshtë në qytet. Ndërkohë nuk jemi asu I të pishëm me bunare, po mbjetojmë, paramendoje. Makanisë dhe lokacionin personin fjallë, po shkojna po e gjena që të rrugë edhe për këqyrëm gjendjen që shekan. Mos të ishin kanë sponsorat e mi kishin, mos të me pa mundër tepër e shtirë me operuën në teren që ka që thjesht, kështu që Delta Group, me 21 pompat benzinës në krejt Kosovën, top kualitet derivatet, duni me hi ku do që e shini Delta Group, por nëse keni punë edhe me posta ma serioze në Kosovë është definitivisht posta Isis Post, do me thonë, super customer service dhe super shpejtësi ndërgesa. Okej, jemi të rruga Ljuma, ku na ka shkru qytetari, jena rrëth 4-5 kilometra larg prej qendrës, në Prishtinë jena alo, që kjo është gjendja. Zotni, jo jetoni qëto, a? Që kjo është shtëpia jota, që sa është që kjo, sa është sfiduse për juve me... Rruga dëmonë është që pe rrugët dëmonë pe zgjidhe komunale, I nërdi kanë gjitë veç 23 ora, I kanë lanë, u bënë zgjidhet balotozhi, ardhën edhe pak, kër erë puna o kryt, I gjitë veç 30 ora që në kanë lanë, që kanë bo. As kemë I sjellës, as rrugë, as kur gjë. Që shu I sjellës? S'kemë I sjellës, dëmonë në prish punë pa tje pusë, ka morë mosa kërkoshesh me ndreqë. Me çka shërbjeni? Me bunore. Me bunore? Po, veç me bunore. Jo. Sant, tjetër s'kem, uj s'kem. E sa shtëpi janë që I prekën? 2 shtëpi janë krejt deri atje. 22? Po, 22 shtëpi janë. E këtu pas ka plot degzime, do me thonë. Knej, a ka dalje knej? Jo, kjo do mon shkon atje, kjo shkon edhe kjo shkon deri në fund atje, ka një 200 metra, që na kanë lënë. Vime në sa ke mirë, do mon pa halla kot ke zhavar ke shumë mirë. E Allah ka të rrugën që qanë qysh na lanë. Na mas pori për kim problem të fëmijë kur për qyna shkullë, për shkojnë kom, besëm që ka bua kina I kanë këthy zonësat shkoki I lëqit, mës me I në shkullë më rana. Si kanë pranun shkullë? Si kanë pranun shkullë shkoki I lëqit. Që. Dëmonë, neve nga bjetë dëmonë me 2 porkuca me rovë dhe asfalti. Njerë I ndrejë këtë, e që atë, që këshyre vetë. Jo, absolutisht e të mërshme, unë shqyqëri, qillun që to në kërë terenit që e kena, që to qizme, për ndryshe kish me qene pa mundër. Përëm rruga Ljuma e den ka pas intervenime për shtërim të rjetit të sjellësit dhe rjetit kanalizimit rregullim, që në kupton se në atë pjesë ka punu sjellësi, natyrisht ke mujt me vrejt edhe përmes vendosjes të skajorëve që tashmë jenë bo që na jemi në proces të rregullimit final të rrugës. Mirë po, në ditë si kur kjo, kur ju I keni marrë pamjet, në ditë me shi, natyrisht është pa mundën. Edhe ti shumë shku para një jave njëjtë kish qenë aty. Edhe para një jave, moti ka qenë prafërsisht kështu me shi, kështu që ka përdu me thonë në është që sezona e dimrit, por edhe kur ka shi, nuk është sezon e intervenimeve në infrastrukturë. Na heno me këshyro motin, do me thonë për I mas nesër 20 gradë, po shkojke. Po nuk vojene me thonë që mas nesër ka më regullu, tash edhe ne kom këshyrë motin, mu më ka dalë që prej tajtës përmirësot moti, sa ma herët që të përmirësot, që ma herët I rikthemi aktiviteteve të punës edhe na si drejtori, po nuk është me rëndësi nësë është rruga specifike në fjallë, do me thonë, me momentin kur jënë kushtet e favorshme atmosferike, keni me dalë aty. Të gjitha projektet në kryeqytet, sepse ne duhet të përmirësojmë infrastrukturën për gjatë ditëve me kohë të mira. Ej, që ka që për meje, do me thonë me rregullimin e kushteve atmosferike, dhanë, hajde hina që të zguzojna se jena live. Hajde këshyrëm kur drejsot moti, so në këshyra ma herët në BBC Weather, e qiti që, pejt hanës, ko ka 20 gradë. Do me thonë, edhe këtu ditë ko kanë me shie, premtja shtunja, e djelja, pastaj prej të hanës,
është 20, 21, 21, 19 me shipe qëtë tajtën e të premtën. Edhe të reshura, për qëtë që pas ka po jo serioze, do me thonë, me djel, ka pak të reshura. Që që kanë lezim dhe s'ke rrim, se senski. Sa ke zgjedhët nëm këtë u bo mirë, që ta është u krejtë në zgjedhët mos o sen. Që kam bo në zgjedhje këto? Vesh një... Do kocka që atje kupza po isha, qërëm roba dhe i pas kam vënu danësore. Ta të një kojshri, që të erdhen një ditë para zgjedhës, erdhen një nuk një zëtësu, pas që të edhe shkun, ta një apet tjetërin mandat, apet erdhen pak, që të që shtu i kanë nëmë. Kërë shku atje kanë këput cevën, kryesur të silësit, e kanë vazhdue, nuk i shku me qute pumpa, po e kanë këput për me bo lidhin këtë. Para më nuk e kanë qute në fund atje, e kanë këput, edhe e kanë lonë që ashtu e kanë lonë. A s'keni uj heq jo? Ja, s'kem uj, heq. Pe asfaltit e në kiton në kojë, është shokët atje do mon pumpa, u prish pumpa, këna lemrun komunë në i silës, s'ka morë mosa kush me orë me ndrejqesh. Na jem do mon pa uj që një vjetë e gjysë dy. Po, më në thike qashtë mirë që i keni të bukër thike edhe mos me pos rrugë në ko problem. Kush thike? Këta të komunës. Të komunës i konë qytë, u konë krenari, edhe u konë krenari kërë u konë qasiri, sa kena me shtruhe, nuk e shtruhen asër dhe sen me basi. Për me pas qartë nuk jena në i varfshati malor, dikon jena edhe malor kish me qenë problematike për deri sa ka banor për rreth, jena shumë ofër qendrës të Prishtinës. Do me thonë, këshërën e situatën, po besoj që nuk ka nevoj shumë as me artikulu me fjallë, se po ja hup mas nej peshën e seriozitetit në qësi situata, absolutisht e të mërshme. Me vetur me kalu kënej njerëz. Qëre qfar të mere. Po provojna me kontaktu me ujësilësin. Edhe me i pytë qka është puna, pëse është që kjo gjendje, pëse s'ka ujë, mas pare edhe pëse që kjo rrugë ka metë qështo. Hajden qytet poshtë. Okej, Arjeta prej ujësilësit, i shkrujta one, ma ka këthuj përgjigjen me shkrem, për çështjen e pompës, që tha s'kena as ujësilës, do me thonë me bunare ata po kryshin punë. Burem, pas verifikimit, pompa është instaluar nga operatori i komunës së Prishtinës që 2 vjetë. Ajo pompë ka shumë probleme edhe elektrika në mirëmbajtje të asaj pompe, për arsye që sa herë bjen shi aty mbushet me ujë dhe shumë beturina puseta sepse është infrastrukturë dëmtuar. Ekipet tona dalin në terren, gjendja reale prej që është instaluar nga operatori i komunës së Prishtinës. Kjo është përgjigja. Unë i kum thonë, a keni me dalë jo në terren me shiku? Më ka thonë, sepse tash po e kuptojmë për cilën pompë është fjala, po del ekipa në terren. Sot pas dite ose nesër në mëngjes. Qka ko me ndodhë nesër, normalisht kena mi shkru prap Arjetës, masi del edhe të merët me qështjen ekipa në mëngjes. Unë jam Burim Pacolli, mos harroni, me qitë emër, më gjenin këtë platformat, më kishin i mu shumë, sa ma shumë i këshërni jo që do storje, qa që ma shumë, si me thonë, shtohet presionin, kuptimin pozitiv të fjallës të institucionet me i adresu problemet. Kështu që se cili like, se cili share juve, i nimon shumë kësoj kauze, kështu që hajtë 2 herë, double tap, bëne like, bëne share edhe follow.